Juristi i burgut të Shënkollit, Devis Hoxha, ka deklaruar gjatë marrjes në pyetje se nuk e kishte vënë re vendimin e ekstradimit në dosje ndaj dhe kishte urdhëruar lirimin e Kosovarit. Para hetuesve, Hoxha shprehur se ka qenë shpejtësia ose një hares, që nuk e kishte parë dokumentin në dosjen e të dënuarit Shaip Zukaj, për të cilin ka urdhëruar lirimin nga qelia me argumentin se kishte shlyer dënimin në Shqipëri dhe në kushte kur sipas tij s'ka patur asnjë vendim gjykate që e mban në burg ka urdhëruar lirimin. Pas kësaj dëshmie, prokuroria e Lezhës ka urdhëruar arrestimin e Devis Hoxhës duke nisur hetimet për shpërdorim detyre. Mësohet se pala kosovare kishte paraqitur një kërkesë për ekstradimin e tij dhe ky ekstradim ishte miratuar, por kjo vetëm në letra pasi në realitet ndodhi e kundërta. 8 herë i është ulur dënimi me 15 vite burg ndaj Shaip Zukajt, 41 vjeçari nga Kosova i cili që pas ekstradimit nga Belgjika në vitin 2012 i është drejtuar gjykatës së Lezhës, ku dhe ka përfituar uljen e kohës së burgimit deri në lirim. Zukaj në vitin 2000 ka qelluar me armë një person në plazhin e Shëngjinit dhe për këtë krim ishte dënuar me 15 vite burg nga gjykata e Lezhës. Është pikërisht lirimi Zukajt i cili tashmë është kthyer në një problem mes Kosovës dhe Shqipërisë, por dhe Ministrisë së Drejtësisë e Drejtorisë së Burgjeve që liroi Zukajn.